Welcome to the Mirë se vini në informimin e avort të dhomave specializuar të Kosovës. Kushtojmë të ofrojmë gazetarëve informacion të përditësuar mbi zhvillimet e fundit në gjykatë dhe mundësinë për të bërë pyetje. Në çështjen gjyqësore, Hashim Thaçi dhe të bashkë akuzuarit, më 28 qershor, trupi gjykues lëshoi një vendim në lidhje me kërkesën e prokurorisë për të pranuar si provë deklaratën me shkrim të një dëshmitari dhe provat materiale në lidhje me të. Mbrojtja ngriti shqetësime lidhur me një pjesë të provave, veçanërisht pjesën e cila ka të bëjë me pretendime kundër Jakup Krasniqit dhe Hashim Thaçit. Trupi gjykues foli në dukje se deklarata e dëshmitarit nuk përfshin asnjë pretendim për të cilat u shqetësua mbrojtja dhe pranoi atë si provë. Gjithashtu, trupi gjykues konstatoi se provat janë relevante për akuzat dhe nuk i shkaktojnë dëmtim padrejtisht mbrojtjes, duke qenë se mbrojtja do të ketë mundësinë të bëjë pyetje dëshmitarit në sallën e gjyqit para se të pranohen provat. Trupi gjykues do të vendosë çfarë peshe do të kushtojë provave në kuadër të provave për kaset paraqitura para gjykimit. Në të njëjtin vendim, trupi gjykues u bind se qëllimi i prokurorisë për të parashtruar dëshminë me shkrim të dëshmitarit do të kontribuonte për kryerjen e shpejtë procesit. Së fundi, trupi gjykues urdhëroi prokurorinë të paraqesë trupi gjykues, mbrojtjes dhe mbrojtësit të viktimave një listë me tema dhe aspekte të përgjithshme që do të diskutohen gjatë marrjes në pyetje. 3 ditë para fillimit të dhënies së dëshmisë së çdo dëshmitari, deklarata e të cilit pranohet me shkrim në vend të marrjes në pyetje në sallë të gjyqit. Në të njëjtën çështje gjyqësore të hënën, dëshmitari 75 i thirrur nga prokuroria filloi dhënien e dëshmisë. Dëshmitari Beslim Zurapi gjatë dhënies së dëshmisë po ndihmohet nga një mbrojtës kujdestar për të shmangur rrezikun e vetinkriminimit. Zoti Zurapi dëshmoi të martën, të mërkurën dhe sot paradite. Pas ti, një tjetër dëshmitar me masa mbrojtëse filloi dhënien e dëshmisë sot. Si pas përmbledhjes së prokurorisë në gjykatë, më 1998-ën, ushtarë të UÇK-së të rëmbyen të afërmit e dëshmitarit, ku foma e të cilit u zbulua më vonë atë vit. Në të njëjtin vit, edhe dëshmitari u ndalua dhe u keqë trajtua nga antarë të UÇK-së. Dëshmitari Zyrapi është planifikuar të vazhdoj me dhënjën e dëshmisë më 8 korrik në orën 9. Më 2 korrik, trupi gjykues pranoi si prova deklaratat me shkrim të 9 dëshmitarve të tjerë. Trupi gjykues hodhi poshtë kërkesën për të pranuar si provë deklaratën me shkrim të dëshmitarit të 10, duke konstatuar se nëse mbrojtjes nuk i jepet mundësia për të marrë në pyetje këtë dëshmitar, kjo mund të ketë efekt dëmtues ndaj të akuzuarve. Seansa e ardhshme në këtë çështje është caktuar për të hënën datë 8 korrik në orën 9.